T'u tregoj sot një histori dhe ai që është i shkathët, i zgjuar, të gjej mesazhin e më shkruani mesazhin. Le të fillojmë. Ishte ora 7 e mëngjesit dhe një lokal në qytet se ishte hapur. Njerëzit vinin, hynin e dilnin si çdo ditë. E erdhi një grua, donte të hante mëngjesin se s'kishte ngrënë. E mirë, i thot kamarierit porosinë edhe ulet pret aty. Gjatë kësaj kohe shikon një çun të huaj që ky s'porosit asnjë gjë edhe kur i thot kamarieri do të porosisësh, ai thot jo se po pres njerëz. Mirë po ky s'kishte lek fare i shkreti ça të hante. Ajo mori porosinë e kuptoi edhe i tha kamarierit pasi pagoi porosinë e saj i tha kamarierit që merri këto të tjerat i pagoi dhe mëngjesin e këtij dhe i tha thoj që e ke nga dikush po mos ia trego se nga kush ishte. E mirë kaluan vitet edhe vajti kjo në farmaci për të blerë ilaçet. Kjo s'kishte me ça i blinte. Mirëpo ky ishte vajtur aty edhe pa e ditur fare se kush ishte ky personi, ja pagoi ilaçet kësaj. Gjeni mesazhin e shkruani në mesazh. Weather. No weather. Mobile. Control center. Select. Torch. Switch. Selected. Selected. Screen recording. Microphone. Microphone. On. Selected. Photos. 0. 10. Button. Sot do të tregoj tre gjëra të rëndësishme. Shkruaj në koment. I di apo jo? Qëndro deri në fund se 100% vetëm të parën dini, të dytën dhe tretën jo. E para, si t'i fshish fotot dhe videot në iPhone, tek aplikacioni Photos, po ama t'i fshish një kështu, blop blop, pa i shtypur një nga një. Si do bëjmë, shkojmë te Photos. Photos. Double tap. Date range. Days. Adjustable. Photo. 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 Video. Plus. Select. More. Select. Button. Shtypim te butonin Select. Dimmed. Video. Slow mo. Video. Date. Selected. Slow motion video. Selected. Video. Slow motion video. Selected. Slow motion video. Tani. Selected. Video. Select. Slow motion video. Date. Slow motion video. Date. Slow motion video. Select. Slow motion video. Select. Slow motion video. Selected. Video. Date. Selected. Video. Date. Select.